Gjykata themelore e Prishtinës e dënoi sot me 3 vjet heqje lirie ish-kryetarin e komunës Silipjani, Shukri Bujanën, akuzën për keqpërdorim të detyrës zyrtare. Bashkë me të janë dënuar edhe ish-bashkëpunëtori i tij, Nebi Zeqiri, me 2 vjet e 6 muaj heqje lirie, 3 zyrtarë të tjerë me nga 6 muaj buk që mund të zëvendësohet me dënim me gjobë, ndërsa 4 persona e liruan nga akuzat. Zoti Buja ishte akuzuar për keqpërdorim të pozitës zyrtare për shkak të nënshkrimit të një marrëveshje me një kompani private për dhënien me qira kësaj kompanie të ndërtesës së një laboratori në Lipjan me një shumë simbolike prej 1 euro në muaj për gjatë 10 viteve. Sipas prokurorisë, me këtë marrëveshje i është caktuar dëm komunës së Lipjanit. Gjykimi i Zotit Buja është një nga rastet e shënjestruara në përmbushjen e kriteret për liberalizim të vizave që dalin në kuadër të luftës kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Por sa mund të ndikojë ky rast në marrjen e vendimit pozitiv për vizat? Drejtori ekzekutiv i Institutit të Kosovës për Drejtësi, Betim Musliu, thotë se dënimi i Zotit Buja nuk do të thotë asgjë më shumë se sa një veprim procedural i sistemit gjyqësor. Por që praktika e deritashme ka dëshmuar se këto raste në ankimim janë rrëzuar dhe të njëjtit persona janë liruar. Prandaj edhe ky rast nuk mund të shihet si sukses në këtë fazë dhe deri më tash është pa pra se vazhdimisht është kërkuar që rezultatet të maten me akt gjykime përfundimtare. Prandaj në këtë fazë nuk është se dëshmon ndonjë sukses, edhe pse faza në për cilën po kalojmë dhe nevoja se të kemi rezultate, ndoshta ka mujt me i shty pa i para gjyku gjykatësit që e kanë gjykuar këtë rast, ka mujt me i shty se thjesht të shqiptojnë ndoshta një dënim më të ashpër krahasuar me praktikën që e kanë ndërtuar deri tash, sepse 3 vite janë bukurshëm, duke ditur faktin se deri sot nuk ka pasur asnjë zyrtar që me akt gjykim përfundimtar është dënuar qoftë edhe një ditë burgim efektiv për korrupsion. Çështja e liberalizimit të vizave vazhdon të mbetet një nga shqetësimet më të mëdha të qytetarëve të Kosovës, në një kohë kur janë hapur mundësitë për një vendim pozitiv. Udhëheqës të institucionet të Kosovës që nga muaj i mars, kur është ratifikuar marveshja për kufir me Malezi, kanë theksuar vazhdimirë se deri në fund të këti viti do të hiqen vizat për qytetarët e Kosovës. Por autoritetet evropiane u kanë bërë thirrje udhëheqësve të Kosovës që të kenë durim në procesin e liberalizimit të vizave dhe të shmangin, siç thonë, afatet artificiale. Gjykatat kanë shënjestuar rreth 45 raste të korrupsionit për të gjykuar e që vëzhgojnë nga autoritetet evropiane. Deri më tani, sipas vëzhguesve, sistemi i drejtësisë ka bërë shumë pak në përmbushjen e këtyre rasteve. Nuk mund ta bindin asnjë qytetar por as bashkimin evropian e askë që sundimi i ligjit është duke qëndruar mirë, pra është duke funksionuar me një brishtësi shumë të madhe dhe ende nuk e ka zgjetur rrugën për të ndërtuar një standard që ata që janë të fuqishëm mund të ndiqen dhe mund të gjykohen. Deri më tash nuk ka rezultate konkrete. Në shtator, Parlamenti Evropian votoi me shumicë votash në favor të liberalizimit të vizave për qytetarët e Kosovës. Votimin e parlamentu hapi rrugë bisedimeve me vendet anëtare të Bashkimit Evropian për këtë çështje. Qytetarët e Kosovës aktualisht janë të vetmi në rajonin e Ballkanit Perëndimor që duhet të kërkojnë viza për të udhëtuar në vendet e Bashkimit Evropian. Për zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë.